has touched Klitschko a couple of times with his jab, but hasn't really made any. Provokimet e nisi qysh në raundin e parë nuk i ndali deri në të 12-tin. Madje Tyson Fury shpesh po i mbante duart mbrapa dhe pse përballë kishte kampionin absolut të kategorive të rënda në boks, ukrainasin Vladimir Klitschko. E boksieri i famshëm shqiptar Nuri Seferi tregon se cila ishte arsyeja e vërtetë që ukrainasi 39-vjeçare humbi meçin. Klitschko siç u duk i shumë psikikisht i fare pra përgatitur për mendimin tim. Ana fizike nuk flitet, po ana psikike ishte më vërtet shumë keq. Do të thonë që gjithë kohës 12 raunde, do të thonë nuk gjeti një mënyrë të vetme që ta godas kundërshtarin. Për Seferin rol luajti edhe diçka tjetër. Vladimir Klitschko ishte për herë të parë me vogël, do të thonë me peshë më shkurt se kundërshtari dhe sipas tij britaniku Fury me meritu shpall kampion bote. Nga ana psikike po dhe ana fizike u duk mbrëm që ish jashtëzakonisht i përgatitur dhe kjo ish ajo pika kryesore që e bërë dhe që ta fitoj ndeshën me Vladimir Klitschko. Por çka e bëri të mirë Furyn në këtë fitore të madhe? Fury shfrytëzoi rastin me dinaksinë e tij dhe me lëvizjet dhe shpejtësitë e tij që ta dekoncentroi Vladimir Klitschko në fakt edhe unë gjelej befasur nga Klitschkos. E pasi ja mori 4 ripa më të vlefshmit në botën e boksit, Fury këndoi një këngë të Aerosmith kundërshtarit të dërmuar Vladimir Klitschko. Një 27-vjeçari këngën nuk e ndali as të nesërmën, por në një zhanër tjetër. With no cheese, no deals, and no cheese.